Mirë, ashtu që ndoqët edhe nga Kronika, tashmë Partia Demokratike ka ndezur e para motorët, janë emëruar koordinatorët apo drejtuesit e 12 qarqeve përpara se Partia Socialiste të bëjë diçka të tillë. Kam në studio zotin Luan Baçi, deputet i Partisë Demokratike. Zoti Baçi, përshëndes, faleminderit që erdhe. Kënaqësi për mua. Tani për ta qartësuar, koordinator apo drejtues politik, cila është diferenca midis dy emërimeve? Ka diferencë fare në këtë drejtim. Emërtesa është emërtesa zyrtare në statut është koordinator të Partisë Demokratike. Drejtues politik ka Partia Socialiste. Pra, nuk ka të bëjë me mandatin, 4 vjeçar, 1 vjeçar, 2 vjeçar, koordinator vetëm për fushatën. S'ka lidhje fare me mandat koordinatorët politik ose drejtuesit politik. Si që quajnë Partia Socialiste, po ne i quajmë koordinator politik në statut, nuk kanë lidhje me mandate, ata emërohen sa herë shikohet e arsyeshme nga kryetari i partisë për problematika nga më të ndryshmet që mund të ketë partia, domethënë. Po, dhe mund ta thuash diçka, këta emra që kemi sot në 12 qarqe, janë vetëm për fushatën apo do të qëndrojnë të jenë drejtues të qarqeve? Mund të jenë për fushatën, mund të jenë për tej fushatës, mund të vazhdojnë edhe 4 vjet të tjera. Pak rëndësi ka ajo punë, nuk ka një, në statut nuk ka një përcaktim se si dhe sa do jetë kohë zgjatja e tyre. Nuk është si kryetarët e degëve që zgjidhen, apo kryesia e PDSH-s, apo kryesia e degës që zgjidhen e ka një mandat 4 vjeçar. Është një tjetër mënyrë, janë të emëruar në kompetencë të kryetarit. Koordinator nuk ka mbivendosje të strukturat, absolutisht, strukturat janë struktura, janë vendimarse, është koordinimi politik që bëhet midis qarkut dhe qendrës. Kjo është në vija të përgjithshme ajo çfarë kanë koordinatorët. Dhe mua më vjen mirë që bëhet lajm, por unë se shikoj ndonjë lajm dhe motorët e fushatës nuk ndizen tani. Partia Demokratike për hir të vërtetës i ka ndezë shpejt motorët e fushatës në mënyrë të detyruar. Kemi 3 vjet që ne jemi në një fushat intensive brenda Partisë Demokratike, por edhe në teren. Aksion politik, po i ka shërbyer dhe ka qenë një lloj si një fushat. Për arsye se ne kemi qenë të sulmuar, të goditur nga majoranca, të anatemuar, të penguar në punën tonë, në legalizimin tonë, dhe pak na pak gjatë tyre viteve është ngritur Partia Demokratike në nivelin e duhur të të bërit opozit, dhe të thuaja e gatshme për të rivazhduar fushatën tashmë, se vjemi po thuaj në prag fushate, viti tjetër hyn me njëherë vit zgjedhor, dhe caktimi dhe i koordinatorve politik, drejtusve politik në përqarqe, besoj unë se vazhdon tashmë pas një penges koordinimi i punës në parlament i deputetve dhe në teren që duhet jetë një koordinim i vazhdueshëm, për arsye se opozita nuk bëhet vetëm në parlament, është domosdoshmëri, por patjetër Partia Demokratike do të zbresi në teren për të takuar demokratët, qytetarët dhe për të vazhduar aksionin ton politik në mënyrë të reforma nga më të ndryshme. Deri tani, do të dishojmë diçka gjatë fushatës? Pikërisht ne vërtet kemi qenë të përhershëm në protesta. Rast unikal do ta quaja protestën që vazhdon në mënyrë të përnatshme në orën 20 të mbrëmjes tek rrugica ku është izoluar në banesën e tij kryetari i Partisë Demokratike prej 9 muajsh tashmë, një rast unikal që nuk mund të përsëritet, nuk mund të gjendet në vendet e Bashkimit Evropian, jo dhe në një vend kandidat për Bashkimin Evropian dhe antari NATO-s, ku është izoluar kryetari i Partisë Demokratike pa fakte, pa prova, pa ngritur një akuzë, 3 vjet në hetim dhe në mënyrë të qëllim të mbajet izoluar. Kjo është dhe një arsye që ne shpesh herë dhe me të drejtë dhe do të vazhdojmë të ngrëmë që një nga kushtet tona, një nga kërkesat tona të panegociueshme do të jetë lirimi i kryetarit të Partisë Demokratike. Dalja e tij në teren, ardhja e tij në parlament, nuk mundet të fitohet një betejë kur mungon komandanti në betejë. Nuk mundet të vazhdohet një fushat pa kryetarin, pa komandantin në fushat. Për arsye se kjo sjell një dëm të madh në mungesë besimi. Pesimiste. Kjo nuk është pesimiste. Kjo nuk është pesimiste, po është një realizëm që ne duhet ta pranojmë dhe duke pranuar të realitet, ne duhet të luftojmë për të arritur këtë. Ne duhet ta ndërkombëtarizojmë çështjen e kryetarit të Partisë Demokratike, të sensibilizojmë faktorin ndërkombëtar
mbi një padrejsi që bëhet ndaj opozitës në tërësi. Nuk bëhet padrejsi ndaj Sali Berishës. Nuk është arrestuar thjesht Sali Berisha si individ. Është arrestuar kryetari i Partisë Demokratike. Dhe arsyeja pse është arrestuar është se ka qenë drejtues i Partisë Demokratike, është drejtues i partisë, kryetari i partisë, si ish kryeministër dhe ish president nga Partia Demokratike. Dhe është një nga qëllimet kryesore që ka Edi Rama. Edi Rama e di që e ka pushtetin të humbur në 2025-ën. Dhe ai i mëshon shumë faktit të dëmtimit të opozitës. I shpëtoi nga duart ai fakt që kishte, ajo që kishte në dorë, mbajtja penge Partisë Demokratike nëpërmjet legalizimit të saj, mos lejimi legalizimit Partisë Demokratike, mbajtja penge vulës, siglës, flamurit Partisë Demokratike prej 3 vitesh, nuk kishte më hapësira, u detyrua gjyqësori të pranonte verdiktin e demokratëve. Sot Partia Demokratike nuk e ka më këtë problem dhe ky është ka qenë një problem shumë i madh, një handicap shumë i madh. Pas marrjes së vulës dhe siglës ka një frym besimi te demokratët, ka një bashkim shumë të madh të demokratëve. Problemi kryesor ngelet kryetari i Partisë Demokratike ku Rama këtu duke sikur nuk lëshon pe. Kjo është arsyeja që unë shpesh herë e kam thënë në çdo studio, do vazhdoj ta them, Partia Demokratike, strukturat e saj, kryesia, grupi parlamentar i Partisë Demokratike, sidomos që është përfaqësimi politik në parlament, duhet ta ngrej fuqishëm zërin për të sensibilizuar ndërkombëtarët, të ngrej fuqishëm zërin për të presionuar fuqishëm ata gjyqtar, ata prokuror të spakut që vazhdojnë me këmbgulje në mënyrë flagrante të shkeljes ligjit të kushtetutës, ta mbajnë të izoluar kryetarin e Partisë Demokratike. Pra, tirja kryesore duhet jetë kjo. Zoti Baxhi, me qënë se jemi këtu, është komentuar shumë, Zoti Bardhi, në fjallën e ti të parë në të sesion të ri parlamentar, nuk u kërkua nga ana e ti diçka e tillë. Ke një koment? Po, e kam një koment, në fakt, edhe unë e kam komentuar dhe mendoj se ka qenë një gabim. Ndoshta një neglijencë që nuk duhet të ndodhte në fakt, se ishte seanca e parë. Gabim pa dashje? Gabim e ka pa dashje, ka gabim edhe me dashje. Por, ka qenë seanca e parë dhe në seancën e parë kryetari i grupit parlamentar flet në emër të grupit parlamentar. Dhe në emër të grupit parlamentar me patjetër duhet të përmendej mbajtja në izolim dhe burgosje politike e kryetarit të partisë tënde. Vendos kreu grupit parlamentar apo konsultohet edhe merr mendime edhe nga deputetët. Dua të them, nëse ju ja kërkoni diçka të tillë, ai duhet ta bëj apo jo? Po patjetër është i detyruar. Është konsultuar me ju? Ja keni bërë këtë kërkesë apo ka vendosur ai se çfarë do të thotë në seancën e parë të parlamentit? Jo, nuk mund të vendos ai, normalisht që fjalimin vet do ta bëj, por patjetër që grupi parlamentar mlidhet, diskuton, jep mendime, jep propozime se si do fokusohet. Po, dhe tha që nuk duhet bërë pikrisht jo, një seancë. Nuk tha absolutisht se duhet bërë, as nuk duhet bërë, nuk është diskutuar nuk është një gjë e tillë, nuk është diskutuar një gjë e tillë. Gjithsesi duhej të ishte dhe gjithnjë të gjithë me idenë që unë nëse do të kisha të drejtën e fjalës atë ditë, gjëja e parë që do të thoshja, do t'i drejtohesha parlamentit, do t'i drejtohesha edhe deputetëve të majorancës, jo deputetët e opozitës, që patjetër janë 100% tashmë të unifikuar në qëndrimin e tyre, që burgosja e Sali Berishës është burgosje politike, burgosje e kryetarit Partisë Demokratike, por edhe deputetët majorancës, si kolegë në parlament, kur shikojen që ka një padrejtësi që mendojnë dhe e pranojnë edhe kolegë të majorancës, në biseda që kemi bërë absolutisht të gjithë na japin të drejtë. Besoni vërtet se mund ndodhë kjo nga ana e kolegëve të majorancës? Shiko, duhet të ndodhë se një drejtësi e tillë që sillet në një mënyrë të tillë me kryetarin e opozitës, një ish kryeministër dhe ish president, një njerëz që standarde demokracie doni thoni, po pikërisht parlamentarët ndaj janë, nuk janë se duhet të flasin vetëm parlamentarët. Un po ju them një fakt. Është komentuar shumë çështja e deputetit të Partisë Socialiste Vullnet Sinaj për një shkelje që ka të konfliktit të interesit. Dhe e them me plot gojën, Vullnet Sinaj, me sa e njofun, është një deputet me integritet. Absolutisht. Është një biznesmen dhe nuk mundet të sulmohet dhe t'i thuhet për shembull që është hajdut. Nuk e kam thënë këtë. Megjithatë duhet të shqyrtohet, po thonë. Po patjetër ai duhet të shqyrtohet në gjykatën kushtetuese se edhe pa dashje mund ta ketë shkel ligjin e konfliktit të interesit, por
duhet të shkojë aty, por nuk duhet të akuzohet për hajdut. Se nuk është hajdut, nuk është se është abuzuar me qëllim, me atë çfarë unë pash dhe lexova dhe atë çfarë dëgjova në komision, pash që vërtet kompani të tilla kaq të mëdha mund të ketë neglizhenca të tilla për arsye se neglizhenca procedurale po procedurale që dikush vetë se nuk besoj unë se është nisur zoti Sina të përfitojë një shumë 36.000 eurosh kur është një kur ka sa kompani që xhiron me miliona dhe miliona euro. Pra parë në këtë këndvështrim ne nuk mund të bëjmë politik duke sulmuar dhe unë këtu them që po në këtë drejtim ka të drejtë zoti Sinaj, domethënë se nuk mund të akuzohet si hajdut, por nuk ka të drejtë që ta kundërshtoj për ta gjykuar veprimin e tij dhe për ta çuar në gjykatë kushtetuese. Dhe në qoftë se e ka shkelur ligjin, atë ligj që është, patjetër duhet merret dhe masa. Pra ky gjykimi duhet bëj një parlamentar, edhe në rastin e zotit Berisha. E kuptova, po jep një shembullin tuaj. Po, edhe në rastin e zotit Berisha. Po, nuk kemi thënë që pse hetohet Sali Berisha. Jo, të gjithë mund të hetohen. Por ama që të hetosh 3 vjet, të arrestosh dhe të mbash 9 muaj të arrestuar nën hetim dhe nuk artikulon asnjë akuzë dhe të vazhdosh të mbash, kam gjithë drejtën e Zotit që duhet të ngrihem fuqishëm dhe të kërkoj lirimin e kryetarit Partisë Demokratike se e ke të qëllim, e ke politike dhe e bën me urdhët e Edi Ramës se i trëmbet Edi Rama daljes së Partisë Demokratike në fushat me kryetarin e saj. Dakord. Shumë e thjesht. Po mesazhin politik e jep kreu i grupit parlamentar nën kryetari i partisë, po që të mos shkojmë për te i kësaj, se ndoshta... Do t'a jap në vazhdimësi, se kemi seansat tjera, dhe unë mendoj, unë kam bërë thirrje deputetve të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, e sinqert kjo, vazhdoj t'u a bëj që të gjithve pa përjashtim. Ne, si deputet të Partisë Demokratike, në parlamentin e Shqipërisë, në çdo fjalë që duhet të marrim në parlament, pavarësisht çështje të rendit të ditës që ne kemi, e kemi mundësinë që të bëjmë atë kalimin që e bëjmë sa herë që duam për të ngritur një çështje që nuk i takon në çështjen që ka rendi i ditës. Kjo për ne duhet jetë në rend të ditës, në çdo fjalë që marrim, për procedurë apo fjalim që mund të marrim, ne si fillim duhet ta nisim duke i bërë thirrje drejtësisë, duke i bërë thirrje parlamentit të ngrej zërin se kryetari i opozitës është i arrestuar politikisht. Partia Demokratike, deputetë e saj e kanë detyrim numër 1 pa përjashtim ta bëjnë këtë, derisa e kanë pranuar që të gjithë që është i arrestuar dhe i dënuar politikisht nga majoranca dhe nuk ka akuzë. Zoti Baçi, të ndalemi pak tek emërimi i koordinatorëve, siç thatë ju, siç parabëlqeni në fakt që t'i quajmë në 12 qarqe. Në pamje të parë disa nga emrat duket se nuk kanë lidhje të drejtë për drejta me qarqet që do të koordinojnë. E nis që nga zoti Bardhi, i cili do të jetë koordinatori i Fierit. Keni një koment për këtë? Po, kam koment, ma do të thoja që e shikoj edhe si një vlerësim që i bëhet qarku të Fierit, që është qarku i dytë më i madh në Shqipëri, pas qarku të Tiranës, vjen Fieri me 16 deputet. Qarku i dytë, dhe një qark shumë i rëndësishëm. Absolutisht. Dhe ardhja e nën kryetarit partizë, kryetarit grupit parlamentar, në atë qark, mendoj se vlerësohet qarku dhe shtohen fuqit organizative për një fitore sa më të mirë dhe më të thellë nga jo që kemi patur për Partinë Demokratike. Për pos atyre se çfarë thonë portale, që mos të vëndo një emër tjetër, që kërkojnë të... Mirë mos i vendos e emër, se du të gjanit si dikush tjetër pastaj. Po, pra nuk duat i vendos e emër tjetër, por më vjen keq kur bëjnë lajmë, papasur lajmë dhe thonë ato që nuk janë thënë, gjirasin që them këtu që disa nga portalet, unë nuk para i lexoj se çfarë shkruajnë gjithë gjitha, po mi dërguan shumë dashamirës. Po, po, që kesh faqur indignat gjatë mbledhjes, kur u anonçua koordinatorët e 12 qarqeve, thonë gjithashtu se e larguar e ka mbledhja, jemi këtu për ta qartësuar. As pak e vërtet, as njëra, as tjetra. E pare punës, unë e kam ditur me kohë këtë punë. Absolutisht dhe nuk e mirja vesh mbrëmë. E dyta, po të kem gjë,
nuk kam pse flas fsheur as e di në kryesi, po dal jashtë, ma dje kur kam dalur mbrëm jashtë nga mbledhja e kryesis, kam dalur mbledhja ishte duke mbaruar, po duke vajtur ora 20 e mbrëmjes, unë kam pasur e kam si rregull korrektesën, nuk mungoj tek protesta që bëhet te rrugica ku kanë izoluar kryetarin e Partisë Demokratike, plus që mbrëm kisha dhe disa nga firi, edhe nga Patosi dhe nga Mallakastra që kishin ardhur për të takuar dhe kisha lënë, kishte rastisur që kisha lënë për datën për atë ditë në orën 20 dhe madje i kam marr leje sekretarit të përgjithshëm, i kam thënë që mund të largohemi, thashë se do ikim se më kanë ardhur nga firi dhe nga Patosi dhe nga Mallakastra për të takuar dhe jemi te rrugica e doktorit, madje u bëra një ftesë gjithë deputetëve që ishin aty, takohemi aty, besoj do vini që të gjithë, thashë, ne kam dalur për të vajtur te rrugica dhe kam dalur tek Selia e Partisë Demokratike, gjithë gazetarët me shumë respekt për ta, bën dhe humor madje bashkarisht, dhe po të kisha gjë ju a thoshe aty. Domethënë, dhe këtu më vjen keq që disa nga portalet pasaj thonë braktis mbledhjen e kryesis, apo ka shfaqur indignat, apo pak kënaqësi, gjejnë sa fjalkot. Të gjitha janë gënjeshtra dhe absolutisht nuk qëndron asnjë nga këto. Dhe nuk jam nga ata që hyjte qaramanët, që të filloj të qajem, po kam gjë e them, e kam treguar me fakte këtë, dhe gjithë veprimet e mija janë transparente. Dhe për mua s'ka asnjë lloj problem. Dhe një sqarim tjetër ju a jap, nuk të bën pozicioni që mund të kesh të të tregoj se sa pun do bësh. Unë jam ky që jam dhe atje ku jam, nuk ma jep pozicionin që mund të kem koordinator apo drejtues politik peshën dhe shtysën për të punuar. Për kundrazi madje, e kam 10 herë më të madh detyrimin për të vazhduar punën si një ekip, madje do të shtoja si kur edhe një tjetër apo dy të tjerë nga qendra të zbrisnin dhe të bashkoheshin ekipit në firë, pa tjetër i kam detyrimin që jo vetëm ti mbështes, po edhe ti udhëheq në thonjza, për arsye të njohjes që unë kam, për hirë të së vërtetës, që është e pa zvëndësushme. I firit. Pikërisht jam deputet i dal me votat firit dy herësht. Roli juaj, bashkëpunimi me Zotin Bardhi është shumë i rëndësishëm. Është i rëndësishëm dhe është perfekt, pa asnjë lloj problemi madje. Kështu që të akursej të sa portaleve, apo të disa televizioneve që janë afër qeveris, që sinqerisht e kanë pritur se kanë pasur mesajet me dhjetra nga shumë gazetartë, shumë televizioneve, që duke më thënë që pyetja e parë që bëni, besoj se e mërzitur pak, po gati ca të mëngushulloni, kishin atë qefin dhe ngeleshin shumë keq, kërë thoshe a unë që mos jeti i mërzitur se unë jam tërqef. Ne gjithë. Mirë, sërish tek zgjedhja e Zotit Berisha për emrat e drejtuesve, koordinatorëve të qarqeve. Kanë qenë të shumtë, edhe mes demokratëve, të cilët kanë thënë pse duhet të vendosen në një pozicion të tillë emra humbës. Unë nuk do të quaja humbës, do thoja jo fitues, sepse duhet kemi parasysh kontekstin edhe rrethanat kur ato kanë ngaruar. Për shembull, i pari është Zoti Kolliçi, Pelin Kolliçi, i cili vendoset në Tiranë, ose edhe Luciano Boci, i cili përgjithsisht ka qenë në Elbasan, në impaktin atje ka pasur, ndërshko është vendosur në Shkodër. Ilir, s'ka nevoj për të marrë se për të gjithë emrat unë i njofë. Jo, po më vedhëm këtatët. Jo, unë emrat i njofë qitë gjithë e në atje, janë kolegë të mitë, të nderuar, të respektuar. Jo me të gjithë kam afrimitetin të barabartë, me disa e kam shumë fare, me disa e kam pak më pak, me disa e kam pak më shumë. Që të gjithë sa janë aty kolegë, nuk janë humbës vetëm ata, në që ose i quajmë humbës. Ne humbës jemi qitë gjithë, kemi humbës i Partitë Demokratike. Dhe kushdo që të saktohej, dhe kushdo që të emërohej nga koordinatorët, që të gjithë e kemi këtë njollë në thonjë zane, se jemi humbës që nga 2013 dhe në vazhdimësi. Pra, dhe këdo që të mirje, dhe këdo që të vije, koordinatorë, në çdo qartë ti marrësh një për një dhe të marrësh 3-4 të tjerë për t'i vendosur, unë ju garantoj që nuk do mbetesh asnjë nga ata koordinator pa u kontestuar, pa u komentuar që jo, disa do flisin mirë, disa do flisin keq. Njerëz të ngushtë me Zotin Berisha apo nuk ka kandidat të ri? Jo, unë nuk e kuptoj dot fjalën njerëz të ngushtë me Zotin Berisha. Berisha i ka që të gjithë një lloj tek Partia Demokratike se është kryetari i Partisë Demokratike. Tani e din, çdo kryetar ka njerëz të besueshëm. Besoj se derisa i ka vënë atje i ka të besueshëm.
ta akuzosh zotin Berisha në këtë situatë që ka vënë njerëzit e tij besnik, këtu besoj se është rrëzuar kjo tezë dhe nuk e sulmojnë dot për arsye se disa pjesa po thuaj afër 50% aty të drejtuesve që janë atje në përqarqe nuk kanë qenë pjesë e rithemelimit të Partisë Demokratike, këtë duhet ta themi. Nuk kanë qenë pjesë e kuvendit 11-dhjetorit, nuk kanë qenë pjesë e rithemelimit absolutisht. Atëherë si ka mundësi, nëse Sali Berisha do kishte përzgjedhur vetëm nga rithemelimi, atëherë do dëgjonin dhe do thoshin që kjo përzgjedhje që është bërë nuk ka, ja pra, kjo tregon që Partia Demokratike nuk ka komplekse të tilla, është e bashkuar dhe ata janë drejtues që janë vendosur nga kryetari i partisë pa paragjykim. Dhe mendoj se këtu... Zoti Baxhi, ka edhe një gjë që nuk kuptoj. Për shembull, zoti Ervin Saliani do të jetë në Elbasan, ndërkohë që është fitues në Korçë. Vendoset Ivi Kaso. Ç'kuptim? Po pikërisht vemi tek ajo që tham pak më parë. Koordinatorët nuk janë se duhet atje ku kanë fituar, të paktën ky gjykim ka qenë. Po, po, dhe thatë edhe pak më parë që ka të bëjnë edhe lidhjet me qytetarët apo jo. Patjetër që ka. Patjetër që ka. Nuk i heq asnjë presje asaj, por edhe ata që kanë lëvizur, për shembull Luciano Boçi, po e marr si shembull se unë e kam koleg dhe mik të mirë. Po duk çudi e madhe, më thën drejtën. Jo, çudi mund të duket, por në fakt, po s'ka nevojë të ketë lidhje se zoti Boçi është nën kryetari i partisë. Është një person publik, një profesor i nderuar që ka dhënë prova, në Elbasan me një paraqitje dinjitoze në 2021-shin, theu Hersin që kishte vendosur Lulzim Basha me Edi Ramën dhe u fut në parlament. Tregoi që ka një reputacion shumë të madh. Po un e mora si shembull, pse? Se ky reputacion, kjo pesh e zotit Boçi, nuk është se ka ikur nga Elbasani. Ai do të jap kontributin e vet si koordinator drejtues në qarkun e Shkodrës, po asnjëherë nuk do të harrohet Elbasani nga ana e tij për të dhënë kontributin e tij dhe për të pasur dhe prezencën e tij për arsye se zoti Boçi do të jetë sërish prezant në Elbasan, megjithëse zoti Saliani, po të gjithë do të jemi prezent, jo vetëm në qarkun ku punojmë. Kjo Tiranë që është vendosur Belin Kliçi, jo, konkret ju do të jeni tek një ditë vot, pa domundi apo jo. Un aty jam deputet e aty do të vazhdoj punën time, fushatën time pa diskutueshme kjo fare. Por kjo tjetër gjë doja të thoshja, se jam në Fier dhe jap kontributin tim në qarkun e Fierit ku un kam dal deputet. Kjo nuk do të thotë që ne duhet jemi të shkëputur. Jo, nuk të ndalon, po na detyron që me njohjet që kemi, me kontributin që duhet të japim në Tiranë, që është një qark i madh për 1 milion banorësh, që kemi njohje të shumta, kemi ardhje të shumta nga Fieri për shembull që janë në Tiranë, që japin kontributin Tiranë, që mund mos t'i njohë Belin Kliçi, po i njofun, po ata nga Elbasani Luçanua, po ata nga Dibra Gjelani, po ata nga Durusi Oerdi, Gazi dhe tjerë me radhë. Pra, nuk janë darje parcelash këto, që fokusohesht e ka jo parcelat e qarku jotë dhe ke mbyllë kapitullin. Më lejo të bëj një pyetje, drejt për drejt. A ka gjasa që zoti Saliani për shkakun mos fitojnë Elbasan, sepse korçarët nuk e duan zotin Kaso? Po e marim hipotetike. E pare punës nuk kemi, si të themi, nuk e duan zotin Kaso, se nuk e kemi provuar. Dhe zoti Kaso hynë një nga figurat më të mira që ka Partia Demokratike, jo, për hirë së vërtetës. Jo, ka një regullë dhe fakt. Zoti Saliani është fitues në Korçë, apo jo? Po pra, pa tjetër, me që është fitues Korçë, bën fitues dhe Elbasanin. Se kur ka është fitues në Korçë, për shembull, ka dhënë... Zoti Saliani është me origjin nga Korçë, tu duhet them, me lidhje pa lidhje me qarqë. Ka dhënë prova që ditë fitoj. Pra, do t'jap një kontribut dhe atje. Pra, këtu duhet them që koordinimi do të jetë përsëri zoti Saliani me njohjen që ka në Korçë, po patjetër nuk është se do të mbyllet në Elbasan, po do të japi kontributin e vet edhe në Korçë, atje ku është Ivi Kasua si koordinator, si drejtues, patjetër do të kërkojë ndihmën e Ervin Salianit dhe të çdo tjetri drejtues, strukture të gjitha niveleve të Partisë Demokratike që janë me banim në Tiranë, por kanë njohje në Korçë. Pra vetëm kështu funksionon në politikë. Nuk ka një ndarje midis qarqeve dhe mi mbyllur aty. Unë kam njohje edhe në Vlorë, me Shumicë, në Delvinë, në Sarandë, me Shumicë. Po patjetër do jap kontributin tim edhe aty me njohjet që kam. Po kështu në Tiranë, po në Fier ka shumë të tjerë që nuk banojnë në Fier, po që kanë njohje dhe kanë reputacion
që ne i ftojmë shpesh herë ti bashkangjiten fushatës për të dhënë kontributin e tyre. Pra kjo nuk e kufizon asnjë nga këta drejtues për të dhënë. Xhelal Mziu në Dibër, vërtet është në Dibër, por Xhelal Mziu ka peshë dhe reputacion në Kamz, ku patjetër do të japi kontributin e tij dhe në Kamz, nuk do mbyllet vetëm në Dibër. Pra do të jetë një koordinim i të gjithë aktorëve dhe faktorëve dhe të gjithë drejtuesve të gjitha niveleve, edhe të kryetarëve të degëve, sekretarëve të degëve që kanë njohje gjithandej në përqarqje të tjera. Kjo sjell një fitore të opozitës, dhe kur thom të opozitës këtu bashkangjis edhe partitë të tjera opozitare, jo vetëm Partinë Demokratike, po gjithë koalicionin opozitar. Kam edhe një pyetje, zoti Baçi. Pse bëhet lëvizje të parët? Dhe këtu kam fjalën. Partia Socialiste pritet që të vendos në fundjavë përsa i përket drejtuesve, koordinatorëve të qarqeve, kurse ju në një farë mënyrë po luani me letra të hapura. Nuk ju intereson se këta emra do të kenë kundërshtar? Absolutisht nuk mendoj unë se lëvizjet që bën Partia Demokratike duhet të presi lëvizjet që bën Partia Socialiste. Atje nuk ka përballje individësh. Edhe kjo mua nuk më duket fare normale, ku shpesh herë në përmedia për zgjedhin, shikojnë dhe pasaj dhe për zgjedhin individet që janë si drejtues qarku dhe përballje. Nuk kemi ndeshje përballje midis individesh, kemi një përballje midis... Janë alternativa këta individ? Ja, individet janë individ, alternativa është e subjektit politik. Alternativa është e Partisë Demokratike, programi është i Partisë Demokratike. Dhe përballja... Po ka qytetarë që nuk votojnë Partinë Demokratike, po ama votojnë individin? Votojnë ekipin. Ekipi ka një ekip politik. Mund të kesh një individ të mirë, një individ që mund të jetë perfekt, që s'ke nga ta kapësh, në kuptimin e mirë të fjalës, por që në mbrapa ka një ekip dhe në krah ka një ekip të kontestueshëm. Kështu që nuk vlen më ai drejtues që mund të jetë kështu. Kështu që siç ndodh dhe e kundërta, nëse ti ke një ekip të mirë dhe individi që ke vendosur në kryet e ekipit stonon, qedon situata, po përsëri ka zbutje, sepse ekipi është ekip dhe ekipi ka më shumë rëndësi. Ekipi tërheq, alternativa, programi, subjekti politik, individi ka rolin e vetë, por jo vendimtar. Për të mbyllur këtë pjesë të fushatës, po edhe bashkëbisedimin tonë, se fundmi zoti Noka duket se bëri një thirrje për gjithë demokratët që tashmë duhet thënë janë ndarë në është udhëzim. Prisni që t'ju bashkohen, a ka sinjale për ta bërë diçka tillë, nëse mund të themi diçka? Do t'ishte lajm në fakt, nëse do ta thoni diçka. Në fakt kjo ka filluar shumë shpejt. Po, po, ka pasur deklarata edhe më para, por jo thatë, ka formën e një udhëzimi. Përveç deklaratave, kjo ka dhe një formën e një udhëzimi, dhe udhëzimi ka një fuqi tjetër mbi deklaratën, për arsye se i jep të drejtë të gjitha degëve edhe për pozicionim politik të këtyre kolegëve tanë, që kanë menduar ndryshe deri dje dhe pozicioni tyre ka qenë në një format ndryshe. Si që dim, të mos bijem për sëritje, ka sinjale se do të bashkohen apo jo në 2025? Ka pasur në vazhdimësi, absolutisht, në të gjitha qarqet, unë po ju them në qarkun e Fierit, në degën e Fierit, ka pasur goxha lëvizje, njerës që kanë qenë pasiv, ish drejtus departamentesh, për degën e Fierit flas me kompetencë të plot, madje nuk ka pasur kryetar, sekretar, grup seksionit dhe antar kryesie që lëvizën ikën, për hirë së vërtetës. Dega e Fierit ka qenë shumë e unifikuar te Partia Demokratike rithemeluar, po ka pasur disa drejtues departamentesh, disa drejtues të strukturave të tjera, në një drejtues grup seksioni, që ka qenë pozicionuar ndryshe. Në fakt, janë afruar, po thuaj, që gjithë, unë personalisht kam kontaktuar me shumë prej tyre, kemi pirë kafe, dhe gjatë kohës në vazhdim do t'jenë pjesë e ekipit fushatës, kjo nuk diskutohet fare, absolutisht. Kjo ndodh edhe për arsye se, si që shikoni dhe grupi parlamentar, tashmë nuk kam më deputet, përve ashto, duke di, zoti Ali Beaj që u largua fare nga grupi parlamentar, pjesa tjetër e deputetve janë akoma... Zoti Basha është me vit kuqe? Qo, zoti Basha është akoma antar i grupi parlamentar dhe vine kuqe javë vetë vetës. Nuk është se i ka vënë njëri vitë kuqe. Ja ka vënë Berisha? Po, si ka vënë Berisha vitë kuqe, ja ka vënë vetë vetës vine kuqe. Se ka rrugën e hapur edhe zoti Basha? Po, ja ka vënë vine kuqe vetës, zoti Basha. Ka vënë vine kuqe vetës, nuk ja hapë do të rrugën ati, se aji e mbyllë vetë. Ati dhe po të hapë shë mbyllë vetë. E ka këtë problem, zoti Basha. Dhe për mua, zoti Basha do të bënd e mirë, mos të vazhdojnë të këtë lojën e pisë do të quaja, të bëri diversion dhe për të mbajtur peng me keqarë dhe e them disa ish kolegë, kryetar degësh,
kolegë të nderuar që unë kam vërtet respekt se kam qenë rreth 8 vite kolegë me ta, i njof nga afër një pjesë të tyre që rrinë në vetëm pengë i fjales rënd dhe u vjenë rënd nga qëndrimi që mban në ty zotria. Asi gjithë, thjesht me fjale, nuk i mban pengë, thjesht me fjale, mbajnë pengë veten, pse se e kanë mbështetur deri në momentet e fundit, kur ai vazhdon të inkoherencë. Dhe është një inkoherencë dhe janë njerëz me dinjitet, janë njerëz me moral që u vjen rënd dhe presin një udhëheqësi mirë. Pra, nuk është se e besojnë, po thoni. Pa, absolutisht jo, se kam pat komunikim me disa prej tyre, dhe s'ka nevojë të përmendem emra, dhe njëri prej tyre pra u tregua shumë lojal në atë që tha. I takonte në fakt tha Zotit Basha që tani na thoshte tha që shikoni tek partia se në punë. Duhet na i thot ai një fjalë të tillë. Si mund ta thotë Zoti Basha këtë? Shikoni tek PD-ja dhe unë po largohem. Sho, në qoftë se do t'i donte këta demokrat, këta drejtues degësh që i kanë qëndruar shumë besnik, pa pasur asnjë arsye dhe ai i mashtroi se i tha, "Vulën e kemi të sigurt, siglin e kemi, zyrat i kemi, ata janë të mbaruar, do vënë në burg gjysma e tyre, edhe këta deputet që vajtën pas Berishës, do vënë në burg të gjithë, po i thret spaku, nuk i do ambasada amerikane, tjera tjera." Atëre gjithë këto gënjeshtra që ju tha. Sot si përballet me këta? Dhe mua për këtë më vjen keq që këta ish drejtues degësh, duhet i thonë që zotrin na the këtë, su bën, na the këtë, na the këtë. Tani je ka ta ndisur vetëm aty. Përse mos u bëj të shërbim të mirë, se e ka detyrim të thotë që mbani vetë qëndrim, mirëni vendimin si ta doni. Ka që duan, ata se nuk duan të dalin si besprer. Në thonjza gjë që janë besprer, po në fakt janë shumë besnik dhe shumë dinjitoz me atë çfarë kanë bërë. Sigurt kishte moral politika në këtë vend, gjërat do shkonin më mirë. Unë them se politika një nga gjërat që duhet ketë moral. Në parim jemi dakord. Zoti Baxhi, faleminderit shumë. Faleminderit juve. Vetëm pak minuta publicitet, rikthehemi.